protestuan mesditën e së hënës në veri të Mitrovicës, duke kërkuar anulimin e vendimit që ndalon qarkullimin e dinarit serb. Për këtë ata kërkuan ndihmë nga ndërkombëtarët, pasi sipas tyre situata po përgjegjësohet në veri. Qytetarë serb mesditën e së hënës kanë protestuar në sheshin qendror të Mitrovicës së Veriut për të kërkuar anulimin e vendimit të Bankës Qendrore të Kosovës që ndaloi qarkullimin e dinarit. Protesta që mblodhi rreth 1800 serb nga gjithë Kosova zgjati vetëm 30 minuta. Retorika kundër kryeministrit Albin Kurti dhe shtetit të Kosovës ishte në fokus të saj. Aty u kërkua edhe ndërhyrja e komunitetit ndërkombëtar për të anuluar në tërësi vendimin për qarkullimin e dinarit. Figurat e larta të listës serbe morën pjesë në protestë, ndërsa thanë se situata në veri po përkeqësohet për fajt e Albin Kurtit. Ky është rasti që themi nuk pajtohemi me vendimet e Albin Kurtit, të cilat vendime vetëm sa i përkeqësojnë situatën në veri, edhe në takimin e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, 13 nga 15 shtetet anëtare u pajtuan që ai që po krijon probleme është Albin Kurti. Vendimi për ndalimin e qarkullimit të dinarit u vlerësua i padrejt dhe diskriminuar si pas tyre dhe thanë se krijon vështirësi në jetesën e qytetarve serb. Mund t'ju them se vendimi Bankës Qendrore të Kosovës është diskriminues, i motivuar politikisht dhe kërcënon drejt për drejt mbijetesën e popullit serb në Kosovë. Policia e Kosovës, e cila u kujdes për mbarvajtjen e protestës së bashku me KFOR-in, tha se ajo u thirr nga shoqata e pensionistëve, e cila kishte marrë leje dhe nga autoritetet komunale për shfrytëzimin e hapësirës publike. Sipas policisë, protesta ka kaluar e qetë dhe pas një incident.